Si pas asaj që të një dhe kam informat, Haxhi, ti ke qenë aktivist në shumë organizime të ndryshme, po ja nisim nga jo që ka qenë fillimi jot, sporti, apo jo? Po, sporti. Po, puna e sportit... Në trego pak rreth ti angazhimi, kur dhe ku, deri ku ka qenë, ke qenë aktiv në këtë sport? Në sport. Puna e sportit, dhe të në kohën kur neve kemi qenë nxënës shkollave fillore, te pjesa jo nuk ishte u flit ke shumë për pjesën e sportit. Ishin mësuar në kohën e mëhershme, po edhe tash do thot te pjesa e popullatës shqiptare sportet natyrshme kanë qenë mundja, boksi, futbolli mo sport i gjithëve, krejt din të luajnë futboll. Mirë, po unë me handball. Thot, kjo e çuditshme. E çuditshme për herë të parë dikush, po nuk është se dikush për herë të parë kemi qenë ne. Ka pas njerëz para neve, dhe para neve po. Po ka pas, mirë po ka pas një paust të gjatë, s'ka pas kultivim të këtij sportit edhe u ka ndërprer. Derisa nuk u zhbos se bep personi më ndej që na grumbloi. Dhe fillimisht do thotë ne kemi nisur prej pjesës të sportit shkollor. Atëherë për fat mirë thotë ne kemi pas një asimtar, du të cek dhe thot se ka qenë Macedon, mirë po ka qenë shumë interesum, korekt, dhe ka dashë që rinia, trit, miren me sport. Dhe në atë kohë më bëjmë mendë që aji në ushtroj këtë gjitha sportet, dhe më ndëj bëjke selektimin e nxënësve cilët mund të kenë talent të sportet ndryshme. Dhe neve në përcaktoj që t'jemi handballist në atë kohë, dhe kemi marë pjesë dhe thot në përgara shkollore. E më ndëj dhe thot më vonë, erdhën skejnë personi që disht ata përmendin, thot erdhën skejnë vitin 94, kjo është plot 30 vite i bën kjo punë, dhe boni grumbullimin e nxënësve shqiptar në përshkollat e Çajirit, që mirëshin me sport, me sportin e handballit, dhe boni grumbullimin e klubit. Ajo është Haxhi Muhamedi, cilin përshëndes shumë dhe kam, do thot, në atë kohë trener edhe shumë aktivist i fortë, shok edhe dost vjetër, do thot 30 vjeçar, dhe ai boni grumbullimin e nxënësve në përshkollat, në përsportet e shkollave dhe formum klubin e handballit të rinia atëherë me njohshëm edhe do thot prej vitit 94 deri diku në vitin 2016 kam qenë aktiv normalisht në ligën e maqionisë të jo shumë profesionale po me çfarë ta kam dytë maqionisë liga e dytë në fakt e parë është thirrë dhe ka qenë superliga mirë po ne kemi marr pjesë në ligën e parë ngarat e ligës parë prandaj për shikues të kallëzojmë se liga e maqionisë në handball është e njohur në këtë Evropë edhe e fortë është në këtë Evropë po maqionia ka pas handball të mirë për shkak se kanë dhënë edhe rezultatet edhe evropiane edhe botënore champion edhe gara nuk ka shkon edhe shumë lehtë në këto do thotë po neve kemi qenë klub jo profesional amator që jemi mundu, normalisht, kjo dihet më të gjitha klubet shqiptare, dhe jemi mundu dhe thotë këtë të mbojnë për shkak dashnisë që kemi pas për ata, dhe thotë për shkak mos ndërprerjes një aktivitetit mirë fillt, kanë kalu me qindra në zonës fëmi, dhe thotë në përmjet këti klubit, dhe thotë sot e kësaj dite, në përmjet këti sportit në kanë bejtën, dhe thotë edhe shosënimi me shumë prej ati dhe shokë, dhe thotë që vazhdojmë të jetojmë, bashkjetojmë, dveprojmë bashkë. I përshëndesim, i qatë rafelat, kejtë. E, Haxhi Muhamedi ka qenë sebepi i formu mirë të, dhe thotë normalisht ka pasë edhe dy veta qerë. Vlen përmendë se Haxhi Muhamedi ka qenë prej shkollës vjetër të lirisë të hembollit, ku përmendë se nuk kemi qenë në të parë të hembollit, to ka pasë një ekip liria 77 që kanë marë pjesë në garat Jugoslavisë. Edhe prej asaj, mandi ka pasë një ndërprerje, derisa ka orë shprejë dhe thotë ki klubi jonë, edhe më sot nuk është aktiv dhe kjo, vazhdo njëri për shokve të kultivon sportin e hembollit të vajzat, dhe është i sukseshëm shoku jem kolegu Bastria, dhe merë pjesë dhe thotë edhe në përgarë ndërkomtare. Kjo është pjesa e sportit. Allah, që përbleft, jo, kërë përmeni Haxhi Muhamedin, Haxhi Muhamedin është që me thonë ikon e shkupit nëse mujnë me thonë, a është e vërtet, se pa di ku po duam të dalë te pyetja tjetër. Është vërtet se njoftimi i parë mbi historinë ka qenë pikërisht në kohën e sportit. Masi Haxhi Muhamedi po atë. Po, sonë e vërtetë është kjo punë. Thot Haxhi përveç se ka qenë trener i handballit, i sportit, ai në radhë parë thot ka qenë prindi joni. Thot mund të them me plot kuptimin e fjalës për shkak se kohën më të madhe kemi kaluar me ta sesa me familjen tonë. Normalisht kemi qenë fëmijë, 3. Dhe pjesa e udhëzimit, në fakt ndikimit, nuk është se ka qenë pikrisht bashkë prej Haxhis. Unë vi prej një familje fetare, dhe thot, ku edhe partë e mi, dhe thot, kanë qenë pjesë të gjamiës, praktikës e gjamiës. E mbaj mend, dhe thot,
baba, cilin e kam qalë ende, thotë, sikur krejt në kohën e ardhjes part hoxhës të nderuar, hoxhës Zekeria Bajramin në xhamin e Sultan Muratit, në atë kohë ku u frekventonte xhamia më të madhe, thotë, në mirë ke përdore, mua nipat e vetë, dhe thotë, Sultan Murati. Sultan Murati, kjo ka qenë më të madhe. Kjo është takimi i parë me xhamin, mirë po frymëzimin, thotë, ose në fakt shtytja për praktikant ka qenë pikrisht te haxhia. Haxhia ka pas një elokuencë çaq profesionale në qasjen e kësaj pune, thotë, sa që nuk na bajke mundi keq, që normalisht në atë grupin e fëmijëve nuk është se ketë kanë qenë fëmijë të familjeve praktikuese fetare, ka pasur fëmijë tjerë që kanë shumë me keq kuptu. Po kur nismi në rrugë me haxhir me botën e ndeshë në një qytet të jashtëm, u ndashmi me doni xhami, ai shkoi këtë fillim ish merr kapdes vet, që më lanë me kuptu se edhe jo, jo mas. Po na her kurs na bikë gjitoni neve shumë vet. Këtu thekë, çka po pritni? Hadi merrni avdes auto. Do të ka qenë kështu donjëherë. Arrogant, arrogant për të mirën tonë. Për cilën pa, e, është e ëmël, po. Për cilën ne jemi shumë falendërues rreth kësaj pune, do thotë se çato shok që thash po vazhdojmë ne me tu, ato shok sot janë do thotë gjem shumë suksesshëm. Familjar shumë të mirë. Kan pasur rreth shumë të mirë. Praktikues të fesë, të suksesshëm profesionet e tinëve. Dhe kjo ka bën të thotë që ne jemi konë si një lloj familje. Dhe për neve kjo pjesë është shumë më e rëndësishme se pjesa e ndonjë suksesit shumë më të madh sportiv. Se fundi fundit sporti ka një kufizim. Mundesh me bën një emën sport, do përfundoj karriera jote, do të harrojnë krejt mbas. Mirë po kjo pjesa e ngjizjes e dhënjes në diçka, do thotë që është shumë e vlefshme që ata përcjell deri në fund jetës tonë edhe pas jetës tonë, thotë është kjo pjesa e fesë, për këtë punë do thotë shumë merit ka haxhia, do thotë se vërtet kur ju shoh si alo e mojnë atë shoqërinë, a di për të lakmi është për shembull Gafuri, jo kum çin numrin me ta. A di as një sillet mirë, ndihmoj ke, thonë no, këtu, hajde pina kafe se Basria mos folmi. Ato vllaznë të tjerë sepa tani më ai ti. Xhevahiri Dritoni, po mos të mërmeni, besnik e gjithë ata. Jini një shoqëri tamam talebet Haxhi Muhamedit. Shive, çfarë do shoqënimi tjetër jashtë kësaj, do thotë ta mbash 30 vjet pa asnjë idhnim edhe më të vogël, do thotë bashkë me haxhin, ende jo më lakse para një javë patëm një grumbullim në erë, një shok i joni prej gurbeti, do thotë fol shumë për veten, pse ka qenë shoqëni e pa interes. Zatë ne kemi pas çka të marrim, vinjon i gjetë, vetë çka i kemi dhënë më tepër sportit, mirë po kjo na ka mbet gjallë. Edhe pse në kohën neve kur kemi qenë si shoqëni sportive, kemi pas shumë probleme, shumë sfida, do thotë punën e kësaj. E dimte ne, do thotë kjo puna e ballafaqimit me palën tjetër, një sportist ne mikon puro klub shqiptar në atë kohë, do thotë. Nuk ishte miru pritke, prandaj edhe suksesi jon ka ngjecë këtu. Për shkak se nuk kishin qeft këtë një prezent, dhe thot, po ju rinjall ka ati dhe thot një lirie vjetër që në të kalumën dhe thot ka depërtu në ligën e Jugoslavijës dhe ka qenë thejrënësi. E tash kjo punë e rinjës, kërë pat paracit, nuk ishte shkoj shumë për qefi, me por ne jemi balë faqub, kërë është dosh më rejf, jemi rejf ka pak, kërë është dosh me të kesh, kërë është dosh me të mirë, po kemi të kalu dhe thot, dhe kemi kalu 25 vjetë, gati 30 vjetë, po i bëmë bashkë shosinim dhe thot në këtë mes. Allah e shpërblej, Haxhi Muhamedi, pa tjetër që ka me tiri në ditë në podcast, e ka më avet. Po, Allah, po. Vlenë për mene, Haxhi Muhamedi, thot në fund karierës vetë, thot u përgjallë si selekcionues i Shqipëris, po, selekcionues i Shqipënis, edhe pse, dhe thot, Shqipënia si shtetë nuk ka hembol gjvillum, Haxhi e deshtit të bëjë një rizgjim atje, me po kushtet, dhe thot, nuk është se janë të mjaftushme. Me po, Haxhi ka dhënë edhe kontributet e formimi i reprezentacionit të Kosovës, në fillimet e pas luftës, dhe thot ka pas shumë lojtarë tonë që kanë shku për reputacionin e Kosovës, nuk ka pas fond lojtarëve Kosova, dhe kontributi Haxhis është gjithandej. Do thot, s'po foli për pjesën private, pjesën humanitare, dhe thot, po foli te pjesa e sportit. Haxhia kalon tragje këtu, dhe thot që sot është dikush të arrin sukseset e Haxhis. Amin.